Y a Mendoza un secuestro preventivo de 30.000 y 510 metros 4 toc. Ar në shati Marikaj, si dhe 8 automjete në pronsi të shtetasit Aleksandr Spiro Çavo, 33 vjeç, akuzuar për pastrim produkteve të veprës penale. Shtetasi Aleksandr Çavo është arrestuar në shtator vitit 2013 në bazë të urdhër aresti ndërkombëtar, datë 1/7/2013 të gjykatës së Romës Itali, dhe më pas është ekstraduar në këtë shtet i kërkuar për veprën penale të trafikimin ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Paralelisht me procesin e ekstradimit, autoritetet shqiptare nisën verifikimet për pasurinë e këtij shtetasi në territorin shqiptar. Nga verifikimet e kryera në kuadër të këtij procedimi nga ana e prokurorisë bashkëpunimi me policinë e Tiranës, ka rezultuar se në pronësitë të shtetasit Aleksandr Çavo rezultojnë pasuri e palueshme e llojtar e ndarë në 8 parcela në fshatin Marikaj. Shoqëria Victoria Al SHPK me vendimtari import-eksport i pajisjeve të sigurisë dhe vëzhgimit të mbrojtjes, nga zjarri, import tregtim mirëmbajtje pajisje mjekësore për përdorim shtëpiak dhe transport ndërkombëtar mallrash. 8 automjete, nga cilat 5 automjete tonazhi të rënd, si dhe 2 automjete luksoze me targa të ndryshme. Të gjitha faktet e provuara deri tani mbështesin dyshimin se pasuritë e luajshme të palueshme, si dhe shoqëria e transportit, janë krijuar mbi bazën e të ardhurave, të cilat janë produkt i aktivitetit kriminal të shtetasit Aleksandr Çavo.